Edhe gjatë ditës së sotme mira shqiptar kanë vërshuar rrugëve të Shkupit në protestën e paralajmëruar kundër procesit Monstra. Marshimin nga kompleksi Qajërçania deri te qendra tregtare Mavrovasja u zhvillua i qetë dhe pa incidente në mbrohoritjen e parullave për lirimin e të dënuarve. Turma kryesohen nga disa figura publike si Hisni Shaqiri, Ismet Ramadani, Mersel Bilali, Kim Mehmeti, kampioni boksit Nurise Feri dhe të tjerë bashkë me familjarët e të dënuarve. Ndalë rasteve të montuara, duam liri, janë kullovska terroriste, ishin vetëm disa prej parullave që mbani në duar protestuesit bashkë me flamurin kombëtar. Ndërko organizatorët e protestës, si që tanë ata në emër të familjarëve të dënuarve, shpalosën për herë të parë dhe kërkesat e qytetarëve që protestojnë tashmë prej disa ditësh. Paljen e të pafajshëm, lirimin e menjëhershëm dhe dëshpërmblimin e tyre, shkarkimin e menjëhershëm prokurorës dhe gjykatësit rastit dhe ndjekjen e tyre penale për keqpërdim të detyrës zyrtare, dorëheqjen e ministrit punëve të brendshme për shkak keqpërdorimit të detyrës zyrtare, duke shpallë gjykimin e tyre qysh gjatë arrestimit tyre dhe lirimin e menjëhershëm gjithë arrestuarve në protestat e Shkup dhe në Tetov. Ne kanë diskriminu, ne kanë bënë të padrejtë, ne kanë bënë ato na kanë nxitë që ne të protestojmë në këtë mënyrë. Prandaj protestojmë bashkë me këto bashkë qytetarë dhe jemi mirënjohës që po na japin gajret. I falemnderoj të gjithë. Jemi mirënjohës në emër të familjes dhe do të vazhdojmë ne edhe në të ardhmen të protestojmë derisa të fitojmë të drejtat tona, sepse nuk na ngel gjë përpos rrugës. Edhe pas thirrjes së organizatorëve për shpërndarjen e protestuesve dhe shpërndarjen e pjesës më të madhe të masës, dhjetra persona, kryesisht të rinj, refuzuan të shpërndahen në tentim që të provokonin incidente. Pas disa minutash bindje mes vete dhe ndonjë gur drejt policisë u shpërnda dhe grupi i fundit i ngelur nga protesta.